Mendimet nuk kemi pse imponojmë njëri tjetrit. Atëherë, nuk po ju bën njëri përgjegjës, thjesht po reagojmë ndaj faktit të vonesës. Vonesën tuaj mos ja ngjishni majorancës, sepse vonesa ka ardhur nga mos funksionimi i mbledhjeve normale një proces kushtetues parlamentar. Dhe jemi sot këtu. Tani ju mos më bëni zhurmusin se secili ka kona vet kur flet. Atëherë, Këshilli për legjislacionin në raportin e vet, si opinion drejtuar kryetares së kuvendit, raporti i majorancës ka kërkuar që në bazë nënës 78.2 e kushtetutës, sipas cilës mbledhjet e deputetëve që mbahen pa u thirrur sipas rregullores nuk sjellin asnjë pasojë, ka sugjeruar që çështja të trajtohet nga Këshilli i mandateve dhe rregullores dhe imunitetit për efekt të vlefshmërisë të një procedure. Pra për të kaluar një hall procedurale para se të vendosë ai që është organi kompetent për shqyrtimin e këtyre rasteve, që është seanca plenare. Pra do duhet të ketë një proces nga aja tek Zh-ja, për sa kohë kjo është procedura parlamentare e parashikuar në kushtetutë edhe në rregulloren e kuvendit. Dhe po në opinionin e Këshillit për legjislacion citohet se nëse procedohet me dërgimin e kërkesës për mocion drejt për drejt në seancë plenare, pa respektuar kërkesat e rregullore të kuvendit, veçanërisht ato të nenit 13 dhe nenit 191, pasjell si pasojë që mbledhja e kuvendit që do duhet të vendosë për dërgimin e çështjes së papajtueshmërisë në ushtrimin e funksioneve nga deputetja Gjaxhka në gjykatën kushtetuese, siç kërkohet nga përfaqësuesit e pakicës në raportin e tyre, të mos sjell asnjë pasojë. Për këtë arsye, Këshilli për legjislacionin ka dhënë vendimin që çështja të shqyrtohet nga Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetet sipas parashikimeve të rregullores së kuvendit. Ky ka qenë opinioni i raportit majorancës në Këshillin për legjislacion, ka edhe një koment tjetër, i cili nuk është pjesë e vendimarrjes së këtij Këshilli, flet për legjitimimin e 1/5 deputetëve për të vënë lëvizje gjykatën kushtetuese për çështjen që lidhet me papajtueshmëritë në ushtrimin e funksioneve të deputetëve, e drejtë parashikuar shprehimisht në nenin 131.1e dhe 134.1c të kushtetutës dhe nenit 66 të ligjit organik të gjykatës kushtetuese, e cila, si pas ekspertit të marrë në Këshillin e legjislacionit, ka mbetur pa veprime, pa fuqi, si pasoj e vendimarje së gjukatës kushtetute për rastin konkret. Tani, në lidhje me shqyrtimin që bëhet në Këshillin e mandatet, pra në lidhje me këtë shqyrtim, në fakt, pa dashur të përsërisim gjitha vendimet e gjukatës kushtetuese në vita, unë do të bëja një përmbledhje, duke pasur në konsiderat faktin që jemi para një procesi parlamentar kushtetus dhe procedurial. Nga viti 2016 deri më sot, sipas jurisprudencës gjykatës kushtetuese, kemi këto konkluzione. Kushtetuta ka dy raste të papajtueshmërisë veprimtarisë deputetit, ajo që parashikohet në pikën 2 të nenit 70 dhe ajo që parashikohet në pikën 3 të nenit 70. Kuvendi është organi që shqyrton kërkesat që paraqiten për papajtueshmërinë e mandatit deputetëve. Në rastin e pikës 2 të nenit 70 të kushtetutës, kjo papajtueshmëri vlerësohet nga vetë kuvendi, si nga ana formale, ashtu dhe për bazueshmërinë në themel. Në rastin e pikës 3 të nenit 70 të kushtetutës, kuvendi vlerëson vetëm anën formale të kërkesës dhe vendos ta dërgojë çështjen në gjykatën kushtetuese. Kërkesa në rastin e pikës 3 të nenit 70 nuk i nënshtrohet asnjë debati parlamentar. Gjykata kushtetuese vlerëson vetëm rastet e parashikuara nga pika 3 e nenit 70 të kushtetutës. Kjo është përmbledhja nga jurisprudenca e gjykatës kushtetuese marrë në konsiderat në shqyrtimin e mëparshëm para se të vendoste gjykata kushtetuese për rastin konkret. Ndërkohë, ju kujtoj se për të ndjekur trendin e jurisprudencës kushtetuese sa i përket subjekteve që legjitimohen, kuvendi po në vitin 2016 miratoi dhe ligjin 99/2016. Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin 85/77, datë 10/2/2000 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese kundër të tjera, neni 57, duke ndryshuar tërësisht nenin 66, përcaktoi se për shqyrtimin e papajtueshmërisë në ushtrimin e funksioneve të deputetëve, gjykata kushtetuese vjet në lëvizje me kërkesë të kuvendit ose 1/5 deputetëve. Në këtë rast, me këtë ndryshim, kuvendi duke ruajtur leximin e tij të kushtetutës, shtoi një tjetër subjekt kërkues për këtë çështje që mund të vinte në lëvizje gjykimin kushtetues. Më tej kuvendi, me vendimin 85/2019,
shtoi nenin 190 fraksion 1 në rregulloren e kuvendit, dispozitë e cila parashikon rolin e këshillit të mandatit në vlerësimin prima facie të këtyre kërkesave dhe ku parashikon në mënyrë të posaçme se kriteret kushtetuese që parashikojnë pikën 3 të nenit 70 për të vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese shihen në formën prima facie nga ky këshill, si dhe disa elemente të tjerë të formës, siç janë numri i atyre që firmosin, nëse kërkesa është depozituar me shkresa apo jo.